Po mori çështës, një prokurist posaçëm të Republikës së Shqipërisë. Atëherë për rastin fjalë në fakt shkurtimisht është ndërhetimet më të mira që ne kemi ndjekur në fakt për shkak të metodave speciale të timit të përdorura. Pra në raste të rrada të përdorura nga tre shtete në një kohë metoda speciale të timit. Por në rastin fjalë, ky hetim është nisur në Itali, ka një hetim në Shqipëri, ka edhe një hetim në Republikën e Kosovës. Hetimet vazhdojnë në tre vendet. Faleminderit. Faleminderit gjithëve që ishit